Përshëndetje nga studia e lajmeve të dashur dhe leshikues të televizionit re, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajme do të fillojmë me më të reja që kanë të bëjnë me vendin tonë. Qytetarët janë të qetë për çmimin e energjisë elektrike. Qeveria po kujdeset që para e krizës energjetike të mos jetë mbi kurrizin e qytetarëve. Furnizimi 24 orësh me energji elektrike dhe furnizimi i rregullt me energji termike do të sigurohet deri në fund të sezonit të ngrohjes në qytetin e Shkupit dhe nuk do të ketë rritje të çmimit të energjisë teknike. Këtë e theksoi ministri i ekonomisë Krishnik Bekteshi në emisionin 24 Analiza në televizionin 24. Informacioni se të vëshëja do të rritet në 10% është i sakt dhe duhet të informojnë qytetarët se 5% është një masë e qeverisë që sinon të përballimin e krizës energjetike dhe tani si pas për llogarive të reja ka vënë që të kthehet në 10% pa ndikuar në çmimin e energjisë elektrike për familje dhe për konsumatorët e vegjël. Pothuajse të gjithë objektet e shtetit janë aktualisht në funksion. E gjithë kjo na jep hapësirë për të bërë kalkulime shtesi ekip energjetik dhe ja ditës së nesërme do të kemi takimi ku do të vendosim për çmimin që quhet të ofroj EVN-ja furnizuesit universal, në këtë rast EVN, Home për shpërndarjen e energjisë elektrike dhe MEPSO, tha ministri Bekteshi. Maqedonia e Veriut dhe Kosova vazhdojnë të kenë marrëdhënie dypalëshe konstruktive dhe intensive, pas çështjeve të hapura me bashkëpunim në shumë fusha me interes të përbashkët. Kjo është konfirmuar në takimin e dieshëm të kryetarëve të Parlamentit të Maqedonisë së Veriut të Kosovës, Tala Xhaferi dhe Glauko Konjufca. Xhaferi në konferencë të përbashkët për Shtip pas takimit theksoi se ne mbështesim mbajtjen e seancës së dytë ndërqeveritare ndërmjet Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Republikës së Kosovës. E njoftova se në kuvend është ratifikuar marrëveshja për bashkëpunim për turizëm, ndërsa në procedurë parlamentare janë ligjet për bashkëpunim në raport me diasporën për situatën e pjesëmarrësve të ushtrisë së sonë dhe të forcave të sigurisë në Republikën e Kosovës gjatë stacionimit të territorit të të dy vendeve dhe për partneritet në kuadër të marrëveshjes së granteve për ndihmë teknike në kuadër të programit IPA. Këtu mendoj në përdorimin e fondeve IPA në drejtim të hapjes së pikave të reja kufitare dhe modernizim të atyre ekzistuese, tha Xhaferi. Marrëdhënia ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut ja shembulli duhur i fqinjësisë së mirë. Kan kaluar 13 vjet që kur Maqedonia e Veriut ka njoftuar pavarësinë e Kosovës dhe që atëherë ato kanë konfirmuar në çdo nivel për kushtimin e tyre për njohjen dhe fqinjësi të mirë në të gjithë fushat. Kjo marrëdhënie nuk është vetëm formale, por edhe miqësore sepse bëhet fjalë për marrëdhënie të ngushta dhe farefisnore mes popujve të dy vendeve, tha Konjufca. Konjufca pati takim edhe me kryetarin e vendit dhe kryeministrin. Pranuam ndryshime me ligjin, por shoqata për të parandaluar për hapjen e mëtutjeshme të kësaj hapje në tension të klubeve, tha zëvendës kryeministri për çështje europiane Bojan Maricic për Samo Vistina. Në Parim askush nuk është kundër hapjes së qendrave kulturore bullgare. Këtu hapë një së bashku me ministrat të kulturës nga të dy vendet, së bashku me promovimin e gjithë publikut pa probleme. Problemi është tek emrat dhe titujt e klubeve. Po hetojmë dhe ka pasur një procedurë në prokurori, ajo që është shumë e rëndësishme është që të respektohet forma që nesër të mos na padis dhe të humbasim në Strasburg dhe të na dalë që vërtet kemi bërë një lloj represioni, dërsa ne e dim që nuk kemi bërë. Ne e dim se këto njerëz mund të bashkojnë lirshëm, nuk duam të japim argumente Bullgarisë se këtu ka një lloj represioni, por ju siguroj se ky proces do të vihet brenda kornizës ligjore, do të vihet në kontroll dhe nuk do të lejohet asnjë klub që ngrej tensione, tha Maricic. Zëvendës kryeministri shtoi se prapa hapjes së klubeve kulturore bullgare që ndrojnë antarët të VMRO DPMNES. Zëvendës kryetari i parë i qeverisë dhe ministër për sistem politik dhe marrëdhënie ndërmjet bashkësive Artan Grubi në Tiranë kanë shkruar marrëveshjen e bashkëpunimit ndërveç qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe qeverisë së Republikës së Shqipërisë për zhvillimin e projekteve infrastrukturore, sigurimin logjistik dhe efikasitetin e transportit për mallra nëpërmjet dy vendeve. Grubi me këtë rast tha se ky investim paraqet një dimension inovativ dhe modern në hapësirat tonë
zona. Ky tha ai, projekti e kalon për masat e një projekti kombëtar, a ishtë një rëndësie strategike për zhvillimin e Balkanit Perëndimor. Kam kënaqësinë të jem në mesin tuaj sot për të dëshmuar dhe për të bërë pjesë e së ardhmes në përmjet një qasje krejtësisht kreative, bashkëkohore dhe transparente nga na qeverisë Republikës së Shqipërisë. Kësaj radhe për mes mega projekti të portës të Durrësit, jashtëzakonisht të rëndësishëm për ekonomi dhe turizmi shqiptar, me një impact signifikativ dhe një zhvillim ekonomik të vendit tim. Më lejoni që në emër të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut t'ju përkërzoj për këtë iniciativë, për këtë investim që paraqet një dimension inovativ dhe modern në hapësirat tona. Ky projekt tekalon për masat e një projekti kombëtar. Ai është një rëndësie strategjike për zhvillimin e Ballkanit Perëndimor, tha grupi në fjalën e tij. Këto ishin aktualitetet që kanë ndodhur në vendin tonë, ne vijojmë me lajmet nga rajoni jonë. Komuna Mavrovërës Turshë nënshkruajti memorandum për bashkëpunim me shoqatën nga Italia Teramia, nga rajoni Trevizës. Bëhet fjalë për një bashkëpunim shumë domethënës që ka për qëllim pasurimin të ofertës turistike. Në takimin që u mbajt në Janqe, ishin të pranishëm kryetari i komunës Mavrovërës Turshë Medat Kurtovski, ministri për diaspor Gjemail Çupi, zëvendës ministri për kulturë Daim Luçi, drejtori i agjencionit për pasurit të konfiskuar Faton Hasani dhe pronari hoteli Tuto Tefik Tefikovski, i cili gjithashtu është antar i shoqatës Teramia. Memorandumi ka një domethënie të madhe, u theksua në këtë takim, pasi që bashkëpunimi me shoqatën italiane Teramia, në të cilën janë edhe antarë edhe kurbeqarët, tan biznesmen do të ndihmojnë në ofertën turistike për zhvillimin të komunës Mavrovërës Turshë. Duke marrë parasysh domethënien, u realizua takim edhe me dekanin e Fakultetit të Arkitekturës në Shkup, Ognjen Marinas, edhe dekani Fakultetit të Ndërtimtarisë Goran Markovski. Pas në shkimit të memorandumit, kishim takim edhe me përfaqësues të ambasadës së Italisë. Në komunën e Dibrës në sallën e këshillit, pushteti vendor mbajti debat publik për buxhetin e komunës Dibër për vitin 2023. Në debat, pjesëmarrës aktiv kishte kryetari Kuran Duka, i cili dha sqarime në lidhje me propozim buxhetin për vitin e ardhshëm. Në debatin, morën pjesë qytetarë, përfaqësues të shoqatave qytetare, klubeve sportive dhe të interesuar të tjerë në lidhje me propozim buxhetin. Kryetari i komunës Kuran Duka, i cili u dhëkishte me takimin, informoi se në takimin e dieshëm janë dhënë edhe propozuar për klube sportive si dhe për kulturë me qëllim që propozimet të sillen në buxhet. Duka deklaroi se buxheti është nga qytetarët për qytetarët. Ai shtoi se buxheti duhet të jetë në interes të gjithë qytetarëve, edhe përkundrejt krizës globale. Pas debatës publike, pritet që Këshilli i Komunës të debatojë për propozim buxhetin. Komuna Dibër në kuadër të përforcimit të kapaciteteve të ndërmarrjes, komuna dje mori kamionin për grumbullimin e mbeturinave që ka të bëjë për pastrimin e rrugicave dhe pastrimin e mbeturinave në vend banime fshatare. Pas fitimit të kamionit, ajo u dha ndërmarrjes komunale standardi. Ky projekt, i cili financohet me mjente të Bankës Botërore, nëpërmjet Ministrisë Përkatëse paraprakisht, mundësoi që Dibra të merrë edhe 130 kontinjer, dy kamion të tjerë për transport të mbeturinave, si dhe kamioni special kanal gjet për pastrimin e kanalizimit. Ndërmarrja komunale me këtë automjet dukshëm do të përmirësoj situatën për mirëmbajtjen e higjienës publike. Shoqata e peshkatarve sportiv Trofta nga Dibra informoi se për herë të parë në liçenin e Dibrës është gjuajtur peshku i rrezikshëm sunfish. Kryetari i shoqatës Beli Halit konfirmoi informatën për televizionin 3 dhe shtoi se sipas informatave të marra nga ekspertë për peshqi, bëhet fjalë për peshq të rrezikshëm i cili shumë i dëmshëm është për të gjithë peshqit të tjerë. Sipas tij, sunfishi i han peshqit para shumimit, por gjithashtu i han edhe peshqit më të vegjël. Ai është shumë agresiv. Tani për tani, nuk ka informata se ka ardhë ky lloj peshku, edhe pse supozoj se njëta vjen nga liçeni i Okrit nëpërmjet Lumidrin. Shoqata Trofta mbajti edhe takim me peshkatarët me qëllim që të ndërmarrin masa. Reagimet të peshkatarëve sportiv janë të shumta dhe të njëjtët kërkojnë mënyrën se si të mbrohet fondi i peshku nga ky peshk i rrezikshëm që u paraqit në ujërat e liçenit të Dibrës.
Tani ku një periudhë liçeni për shkak të ndalesës së peshkimit ekonomik ka fond të mirë të peshqive, paraqitja e peshkut sunfish me të drejtë i shqetëson peshkatarët sportiv, por edhe popullatën më gjerë. Në salën sportive Dibra në Dibër, ekipi i Korabit Futsal ka pasuar disfat nga ekipi Butelit me rezultat 10-1. Udhëheqësia e klubit që garon në futboll të vogël informoi se Buteli kishte një ekip sezonal që ka rezultuar me rezultate të shkëlqyera, kështu që fitoria e Shkupianëve është me merit. Edhe kjo ndeshje u ndoq nga një numër i madh të interesuarve e veçmas nga të rritët të vendit ton, pasi janë edhe adhuruesë këtij sporti. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju uroj shikim të këndshëm. Bashk, miropafshim.